Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje. Ja ku takuam sërish në rubrikën Kombi Ynë. I jam Ilir. Zbulohet testamenti Aleksandrit të Madh të Maqedonisë. Grekët dhe Maqedonasit mbetën të shokuar. Edhe pse kanë kaluar mijëra vite, bëmat, fitoret dhe betejat e Aleksandrit të Madh vazhdojnë të bëjnë bujë dhe të tërheqin vëmendjen e shumë historianëve. Heroi I Ballkanas u bën nga figurat më madhështore dhe më strategje që ka njohur bota. Të gjithë kemi lexuar për bëmat e tij, por ajo që diskutohet sot ashpër në mbar botën është origjina e tij. Me gjitha aludimet, duken se do marrin fund pasi këtë javë studiuesja e shquar italiane Lucia Nadin ka zbuluar testamentin e Aleksandrit të Madh, në cilin ai drejtohet popullit të Shkodrës, duke ju thënë atyre një territor në administrim, si dhe duke ju drejtuar me fjalën që ai është pinjoll I farës së ilirëve. Dokumenti është publikuar nga studiuesja italiane e cila ka bërë një ulumtim shkencor për Aleksandrin e Madh. Ky tekst është gjetur edhe tek statutet e Shkodrës të shkruar në vitin 1469. Do shkrimi I ruajtur në bibliotekën e Muzeut Korer të Venecias, u gjet nga studiuesja e njohur Lucia Nadin në vitin 1195. Publikimi I parë u bën në Itali në vitin 2002 në kontributin e historianëve dhe gjuhëtarëve dhe në përkthimin e tekstit në gjuhën shqipe, raporton Konica Pikal. Në vitin 2003 në Shqipëri u botua një edicion I dytë në përkthim në gjuhën shqipe të eseve hyrse. Ja çfarë shkruhet në letër. Unë Aleksandri, biri I Filipit, mbretit të Maqedonasë, mishërimi I monarkisë, krijuesi I perandorisë greke, biri I Zeusit, bashkëbisedues I Ibrahamëve dhe I pemëve, I diellit dhe I hënës, triumfues mbi mbretëritë e persëve dhe medëve, Zoti I botës për kulin dhe ku perandon dielli nga veriu në jug, pinjoll I farës së shquar të popujve ilirik të Dalmacisë dhe Libonisë dhe të popujve të tjerë të së njëjtës gjuhë që popullojnë Danubin dhe zonën qendrore të Thrakës. Ju sjell dashurinë, paqen dhe përshëndetjet e mia të gjithë atyre që ndjekin sundimin e botës. Duke qenë se ju gjithmonë më jeni treguar të besës dhe të fortë të pathyeshëm, në betejën që bëra Krahmeje, u dorëzoi juve në zotërim të lirë të gjithë hapësirën e Aquilonit deri në skajt e Italisë së Jugut. Askush tjetër, veç jush, të mos guxojë të vendosë dhe të qëndrojë në ato vende, po dhe po u qet ndonjë huaj, ai do të mund të qëndrojë vetëm si skllavi juaj dhe pasardhësit e tij do të jenë skllevër të pasardhësve tuaj. Kështu është shkruar në kështjellën e qytetit Aleksandrisë, themeluar prej meje, buzëlumit madhështor të Nilit në vitin e 12, me vullnet të perëndive që ndërohen në mbretëritë e mia të Zeusit, Marsit, Plutonit, Minervës dhe perëndisë së perëndive. Të shmitar të këtij akti janë Atleti, logotheti im dhe 11 princat të tjerë të cilët unë po emëroj si trashëgimtar të mi dhe gjithë botës, meqense po vdes pa lënë pasardhës. Ky botim është një tekst legjislativ I hartuar në qysmën e parë të 1300-s që shoqëroi ngjarjet e qytetit të Shkodrës deri në rënien e tij në duart e turqëve në vitin 1479. Testamenti është zbuluar dhe përkthyer nga studiuesja italiane Lucia Nadin, të cilën ajo ka paraqitur në ulumtimin shkencor Statuti de Scutari della prima metà del secolo XVI. Me në botimet con le addizioni fino a 1469. Pra, ky është dokumenti I gjetur që dëshmon edhe lidhjen e thellë të Aleksandrit Maqedonisë me ilirët dhe me fiset ilire. Këtu të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve I dham fund emisionit ton Kombi Ynë, do të takohemi në emisionet të tjera me ngjarje dhe me informacione të tjera. Na ndiqni. Ma të bukur në ka